Mendoj të gjykoj që patjetër edhe për të tjerë. Tash, nuk ka qenë një klima në mbas, që nga mas 9 shtatorit vitit për këtu e një vitet sa, nuk ka qenë, më dhe gati një vitet gjysë për bën, nuk ka qenë një ka qenë mirë klima brenda Partisë Demokratike sa që është tani. Gjykoj edhe mendoj që ne do të vazhdojmë në këtë ritëm deri në arritje. Po mirë, pse nuk reflektohet një gjë e tillë, zoti Korreshi, në parlament? Pse ka, ja, në mos gaboj, jo në këtë seancë, por në të kaluarën pati sërish përplasje mes demokratëve. Zoti Baçi, në mos gaboj, gjithmonë me zotin Bardhi. Po mi pa, po ka qëllon e një deputet që për nga stili vet do t'i rrisë sa më afër Berishës, që tregoj që unë jam trimbi trima si gjejë Lezadia. Se bëjmë ty këta një këshu do kemi gjithmonë. E këpëta shysh, këta që do të regojnë të kryetarit që unë jam trim dhe flasë në mërta, që unë si frem unë këta, nuk i bëjnë mirë këti procesi realist, sepse e shekot kjo pjesë që do diskutojmë se dhe ta në kolegë, por unë gjykoj dhe mendoj që vetëm një deputet që nuk ndjehet mirë ose i dobët në zonën e vetë, apo i dobët në gjithë çfarë prodhon në politikën e tij, mund të ketë frikë nga bashkimi, sepse do që tjetë e të kurë, sa le të humi, po tjemë unë prapë deputet. Kurse aji që pavarësisht çdo gjë, ne duhet të harrojmë të pjesë dhe duhet me qenë bashkë. Ju falenderoj shumë, zoti Korreshi. Falenderoj dhe juve.